Shitet apartament i kompletuar dhe i bollshëm në qendër të Elbasanit. Ky apartament pozicionohet në katin e tretë të banimit. Disponon sipërfaqe totale 113 metra katror, është i tipologjisë 2 plus 1 plus 2, por mund të kthehet dhe në tipologjinë 3 plus 1 plus 2, pasi të jep mundësinë për të krijuar dhe një dhomë të vogël. Aktualisht kjo hapësirë përdoret si depo. Apartamenti ndodhet në kushte shumë të mira. Është investuar totalisht me para dhe shitet i mobiluar, i arreduar me të gjitha pajisjet elektroshtëpiake. Është një apartament i bukur, i bollshëm, i ndodhur në një pozicion të lakmuar në qendër të Elbasanit, pallati i njohur i Neptunit, pranë higjienës, klinikës dentare. Shitet 113.000 euro.